Erdi. Erdi. Bërda, lëve bukura po. Bërda, lëve bukura po. Ndiz mikrofonin. Bërda, lëve bukura po. Alo, zëti. As, ta shpjegon? Tari, tari. E pash, e pash. Është vendi më kullinë? Ti e... Hai, de Bardi, hai, de Bardi. Tento ta bësh Rapture. Pasi. Rapture. Rapture. Ce am mai de gheșe? Ce e VIP-a tău? Eu nu jemi de minuci în geac. Minuci în geac. Po ja janë me ngjit me çfarë bash. Po ska fund jetë. Me dozorio. Ta shiksaraja do ngjitem ta mo. Ai na kret? I sekondo me rrugë se po lexoj. O Bardi, e nisa sot. O Bard, po ju siguroj që ti je gjithë këtu. Po se nisa sot. Kjo më gjithë. Po meriton. Hajde nisa. A mungon ti tërkosh? A vësh nis. Para pa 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 që grupi fituesi Dancing with Big Brother të jetë skuadra e Olvit. Pret se ka alo. Të thash tani. Vetëm ky grup do të ketë buxhet për javën e ardhshme dhe do të jetë dorën e tyre nëse dëshirojnë ta ndajnë me banorët e tyre. Pastaj. Gjithashtu. Okej. Gjithashtu ka ardhur momenti të zgjidhni liderin e ri. I cili do e marë pozicionin e ti nesër. Ju duhet të votoni me radhë në living. Kujdes, lideri do të ketë një avantaj të rëndësishëm në mbrëmjën e së martës. A votoj, a filloj unë? E, a filloj unë? Pa. E shkojmë kështu? Pa. A bën? Vesa. Vesa. Jo, jo, kështu po shkoj. A, mirë. Vesa. Po. Vesa. Vesa. Po Vesa votomi. Po e morja. Jo, jo, votom. Vesa. Po prit vot votoj Vesa. Vesa. Okej. Vesa. Po ti do më jep mund. Iku e mori Vesa, Vesa. Iku e mori. Hajde. A dhe kemi menduar. Lediona, merre, veç të mbarojmë. Po mir Vesa çosh ku do grupi. Lediona them. Jo, jo, jepni çka dëni, s'ka lidhje. Lediona. Lediona. Ta zosh Lediona. Edhe urime. Romeo. Vesa. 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 Buxhetin, a mund ta... O, i sekond, o, Bard.